në qendrën e re shëndetësore për habilituar nëpërmjet programit tonë të përmirësimit infrastrukturës. Si jeni mirë? Çfarë bëni? Është kthyer në një qendër me parametra bashkëkohore, ndërkohë që nga sot ne kemi filluar edhe javën e hapur të vaksinimit për grup moshën plus 18 vjeç. Dhe aktualisht ka filluar në të gjithë Shqipërinë, në të gjitha qendrat shëndetësore, vaksinimi i plus 18 vjeç. Edhe në këtë qendër, ashtu si të gjitha në fakt janë kthyer në mini qendra vaksinimi. Faleminderit Jasmin. Praktikisht kjo qendër ka dy pika të vaksinimit, aty ku vaksinohet për dozën e dytë edhe këtu ku është vaksinimi për herë të parë. Ndërkohë që të gjithë qytetarët plus 18 vjeç janë ftuar të vaksinohen në të gjithë qendrat e vaksinimit tonë. Është e rëndësishme për të theksuar faktin se ndërkohë që edhe në Europë shihet që ka një rritje të numrave të rasteve, pikërisht për arsye të variantit Delta, arma më e fuqishme është vaksinimi. Ndaj edhe ne tashmë nëpërmjet vaksinimit të edhe të lëvizshëm, pra nëpërmjet njësive të lëvizshme, kemi mundësuar që të rrisim ritmet e vaksinimit, duke arritur pra në 1.067.000 vaksinime të kryera, ku më shumë se 460.000 qytetarë janë vaksinuar plotësisht, e ndërkohë që vijojmë pra me vaksinimin e me dozat të dyta për rreth 600.000 të tjerë. Është vlen për të nëvizuar si mesazh sot është që për te faktit që Shqipëria ka ecur jashtëzakonisht mirë edhe është botërisht e klasifikuar në vendet e para për sa i përket efikasitetit të gjithë këtij procesi. Varianti i ri është një variant agresiv, përhapet shpejt dhe është i rrezikshëm kur kap ata të cilët janë pa vaksinuar. Vaksinimi nuk e bën 100% të paprekshëm individin nga virusi, por ama e bën virusin shumë të dobët për balë individit. Dhe e vërteta është që në ato raste kur preket një i vaksinuar, shanset e quarjes apo shkurjes e spitali janë zero dhe simptomat janë të administrushme përgjithsisht pa dhimbje dhe pa vuajtje. Prandaj është shumë e rëndësishme që për të mbrojtur edhe nga varianti i ri, të vaksinohemi. Dhe konkretisht këtu për ju flet një vaksinuar, kështu që ja ku jam, s'kam asnjë problem dhe kjo vlen për gjithë ata të cilët vazhdojnë të jenë skeptik apo jenë pre e teorive të konspiracionit. Janë gjithmonë më pak, por si të qoftë, është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë gjithçka që kemi në dorë që edhe ata ta kapërcejnë hendekun e konspiracionit dhe të mbrojnë veten e tyre dhe të mbrojnë të tjerët.